Ish antari i komisionit vlerësues për përzgjedhjen e kandidatëve për pozitën e drejtore të njësive përkatëse të qendrës klinike dhe universitare të Kosovës Gjavit Picaj pas rigjykimit është liruar nga akuza për keqpërdorim të pozitës zyrtare. Sipas kryetarit të trupit gjykues gjykatësit Shashevar Hoti, nuk është vërtetuar se ai ka kryer këtë vepër penale. Bicaj në nëntor të vitit 2017 ishte dënuar me një vit burgim e kosht, mirë po pas ankesës gjykate apelit për shkak të shkeljeve të evidentuara rastin e kishte kthyer në rigjykim. Gjavit Bicaj akuzohej se më 31 korrekt 2014 si antari komisionit vlerësues për përzgjedhjen e kandidatëve për pozitën e drejtore të njësive përkatëse të QKK-s kishte shkelur të drejtat e të tjerëve, duke u dërguar testet me 29 pyetje dhe përgjigje të sakta. Dy kandidatëve, Sonja Blaka, Lakaj dhe Ram Iftari, nga 30 kandidatëve sa kishin konkuruar gjithsej.